Ja se si do të ndryshoj moti të premten dhe të shtunën, sinoptikano tregojnë çfarë i pret pushuesit. Të premten dhe të shtunën sinoptikanët e shërbimit meteorologjik ushtarak thanë se moti do të pësoj ndryshime. Ditën e premte parashikohen kthjellime dhe vranësira mesatare, derisa në mesditë dhe pasdite vranësira do të pasohen nga reshëshiu përgjatë relieveve malore dhe në Alpe. Parashikohen reshjet që do të marrin karakter shtrëngatash të shkurtra në këto zona. Ditën e shtunë, në bregdetin veri perëndimor, vranësirat e dendura do të pasohen nga reshje shiu dhe shtrëngata të përkohshme. Kjo situatë do të jetë në Alpe dhe përgjatë maleve ku në formë të izoluar parashikohen dhe shtrëngata me rufe. Me mot me diell dhe vranësira kalimtare parashikohen përgjatë pjesës tjetër bregdetare. Era do të fryjë nga veri perëndimi e lehtë dhe mesatare në bregdet, pasuar nga valzimi i forcës 2 dhe 3 ball.